s'kam qenë me vuj me një, po me dy nështë, që ta. Me dy? A. Ma së është ndoshtë akuzë kjo për femra nga Prishtina? Valohi, femra të Prishtinës me një notë si vlerësan, ma ndë e edhe të vështres. Prishtinës 9.5, vështres 10. 9.5, qka po i mungën 0.5, qka kanë mungu këtu? Kam përparu më shumë, kanë nejtë më përparu. Për qëta të pilen më mbrobë? Për qëta. Në ashtë të bidipse, po dhe më kam përparu më shumë. Qëfar aspekti, jo nuk e kuptoj, jone. Nuk kanë qëmë. Asë qikus në ashtë aspekti. Shukët, tha që ty të ka të rathu femra. Yes. Përveç me ty ka vëllë me të bo. Ja, i gare, është të bo. Oke, në regull. Në rase, në rase të kishë ndodhë, qësh kishë e vepru? Po, s'ki qysh plenë. Vesh të unge dhe, s'ki qka. Jemi pre emisioni 05, prej nga jene. Prej Vushtres. Vushtres? Po. Pse jeni sonë të në Prishtinë? O, vesh nga dole me këqyrë në i sen. Jeta në Vushtre? Po. Me këqyrë në i sen? Po, me. Qka vë do me këqyrë të djali rica? Qika të reja djali rica me këqyrë tjetër. Qika të reja? Po, me. A s'ko fem në Vushtre? Jo, Vushtre ko fem matë mirët. Matë mirët? Po. A e kuptuve sot këto, apo e ke dit? E ku më kuptu ku e në fundit. Vesh dole me ndru paka? Me ndru paka e në ambientin. A vëm të regam femrat e Prishtinës me një notë si vlerësan, ma ndë e edhe të vështres? Prishtinës 9.5, vështres 10. 9.5, qka po i mungën 0.5, qka kanë mungu këtu? Kam përparu më shumë, kanë nejtë më përparu. A më për qëta të pilen më mbrobë? Për qëta. Në ashtë të bidipse, po dhe më kam përparu më shumë. Qëfar aspekti, jo nuk e kuptoj, jone. Nuk kanë qëmë. Asë qikus në ashtë aspekti. S'kanë qëmë me vuj me një, po me dy në ashtë, qëta. Me dy? A. Ma së është ndoshtë akuz kjo për femrën nga Prishtina? Valohi, nuk pishti kejt me një thes, asune. E rastis në këso rastet e? Jo, me qëfar, dë shukë të mitë, unë, jo. Dë shukë të? Pa. Ma të rega pak eksperiencën e tyre, si ka qëmë. Nuk muj me të kalzu të atina, pak o me vetë, jes, pa me të kalzu të atina. Bashë sikë, si ja kam erën bimë, sikë. Ja ves po besoj, nuk ka kryq si djali. Kush e tradhon derk e djali? Jo, kish kush. A dhe sikë do të viza kam. Por na, se nuk do dëgjove, sa ke mikrofonin më lart. Ka dhënë edhe viza s'tash. Vesh dal knej, shoku jam. Si je se vogalë? Mirë, te je mirë. Mirë, shoku të tha që ty të ka tradhu femra. Yes. Por vetëm ty ka vënë me të bo. Ja, i gare është të bo. Oke, në rregull. Në rase, kish Në rase të kishë ndodhë, qësh kishë e vepru? Po, s'ki qësh plenë, vesh të unge dhe s'ki qka. Ndova që s'ki qësh vepru, ja folë dhe kështë. Vesh ja folë dhe. A folë të rathia? Po, jo. Jo? Jo. Ja, vesh ja orën të natë mirët. Por në? Vesh ja orën të natë mirët. Oke, në regullë. Nesë, s'kejna shumë ku, vesh ka leni mirë. Oke, hajde ka leni mirë dhe jo. Respekt.